Ritvana i sulet Argjendit pas akuzave, zbulon bisedat me të, çfar të vërtete paralemëron. Argjend Raci është konkurenti që ditë më paru largua nga emisioni dashuris duke thënë se ka filluar një njohje jashtë, po atë dit ai bëri disa akuza për Ritvanën me të cilën ka realizuar disa takime. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai tha se me Ritvanën ka thyer disa herë rregulloren duke u takuar jashtë, madje edhe në shtëpinë e tij. Kjo u mohua nga Ritvana, e cila ditën e sotme ka publikuar disa biseda me Argjendin, që sipas saj mohojnë akuzat e tij që janë takuar në shtëpi. 17 nëntor, fiks koha kur unë u largova nga programi, deri atëherë sipas ti, ne ishim takuar 5 apo 6 herë, diçka e tillë, se kur u pyet për detaje, hiqej sikur nuk i mbante mend. Dhe bisedat tona në vanishmot ja ku janë, siç kam çdo bisedë nga fillimi deri në fund që janë zhvilluar në WhatsApp dhe Instagram. Mes të tjerash, konkurrentja bëri dhe një reagim, duke përmendur një të vërtetë, me të cilën duket se e paralajmëron Argjendin për diçka. Po selektit që u bë legjend, një godver, properit pas xhirimeve dhe shumë të tjerë, kemi dëshmitar të dy, edhe në xhirime. Shkruhet në SMS-të tona, si nuk shkruhet një herë të vetme në shtëpi. Marshkas nga një video që e parë sot që djali në fjalë po mashtron me guximin më të frikshëm që kam parë deri më sot. Thot që po kryqëzohej një vajzë me komente. Ti po ruaje imazhin tënd, arsyen se pse e dim të dy shumë mirë. Apo duhet të nxjerr biseda të tjera të ardhura në inboxin tim? Qysh pas takimit tim në program, unë s'kam dashur as të të shoh në sy, sepse i e treguar legendin më i madh në histori, në atë bisedë që ne kemi pasur, por prap kam dëshmitar se ka qenë me zë të lartë telefonata, se sa doja të kisha të bëja me ty, duket nga takimi jon i fundit, mendo të vija në shtëpi ty kur s'doja as të të shihja në sy, mundësisht ka dëshmitar që as mirëmëngjes të kam thënë, unë se kur mirëmëngjesi, s'është i mirë me njerëz që mashtrojnë për të hequr fokusin nga e vërteta. Thank you.